будьте подлите. Обними это жене интересно, что он. Це плюнь може на ти, капло хіба ти. Капло, що капло. Ну, я вам говорю, люди, капло. Ти зоти не став, вас мун, хто не. Посидяємо таку соль. Пошов ви на бок! Тема, мирома të dashur meq, zdravo kryeministër dhe mërgjve tjerë në manastirin vetë vendosje. Hej, e pabesushme, Me Albin Kurtin jam njoftuar në një konferencë për media diku në vitin 2006, ai si lider vetë vendosjes, unë si gazetar. A e dini se cila ka qenë tema? Manastiri i Deçanit. Bi 20 vjet karrierë politike i ka bërë duke kundërshtuar eksterritorialitetin e Kishave Ortodokse Serbe. Për një kohë dorën zamërum ka mashtru edhe mu. Ani dhe bilone për pranoj, jo si do tjerë. Nuk është marrë me të mashtru iluzionisti më i madh shqiptar David Copperfield i ditëve tona. Për bes dy durt në furrat të Repqës i kësha fut, që Kurti a falë manastirit të dëqanë 24 hektar tokë. A ne dikur thoshtë, të kjo, se di qysh duke të rëzionë ndërë, a o dhe, e ke dit, qysh se ke dit, edhe nëse se ke dit atëherë e dënsatë. Sonte do të flasim edhe për kushtet e reja që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe sidomos Franca i ka vendosur Kosovës për antarësim në Këshillin e Evropës. Zen ka marrë vesh kushtet e reja. Tani zbuloj vetëm një. Albini duhet t'i rrisë sërish flokët e gjata. Kjo është njëri nga kushtet. Ndërkaq kryeministri ka ngatruar Ramazanin me festat katolike dhe ortodokse. Në mes të Ramazanit, ai shije duke pirë raki, estekfirullah. Ma mirë më mytë vetën, se me pirë raki. Ndërko, është rinjallër ma në fund. Opozita, gratë e Lidhës Demokratike të Kosovës kanë filluar të shpërndojnë grushta në kuvend. Ndërsa, Partia Demokratike Kosovës rikthehet në zyre, pas mbillët së bën vivantit. Dërsa Ramushi, o e dhja ma shenë e një rafoloni, shavan e një mirë, dërsa Ramushi ka mbushur një sol për plot me simpatizant në Zvicër, këto dit, jam par të largohen rrëth 20 autobus nga Deçani për në Zvicër. E dhe në forën e vjetër, me mush solat me autobusa, me falë Beg Berisha për këtë pjesë, po e fshima vonë. Dhe sonte vjen një profil i shkruar nga duart e arta të Shkodran Hotit për skllavopronar në lëvizjes vetëvendosje, financuesin e fushatës, ambasadorin e preferuar të Albin Luanit. Bëhet fjalë për shkëlqësinë e tij ambasadorin e plot fuqishëm Martin Berisha, agent i kroatëve, slovenëve, AKI-s dhe shërbimeve tjera të panjohura.
Ndërsa në pjesën e dytë e kam të ftuar matematicientin e njohur shqiptar, kosovar, në qytetin Spahiun, me që titullin e shkencave politike ja kanë marrë analistët politik, po i referohem veç si matematicient, por në fillim shkoj me rubriken lamjet. Fillimisht flasim për Ramazanin e Albin Kurtit. Herë në fundit ju paralajmërova që Kurti po hanë fshet, po që pinë raki tinës se kësha besu. Sa ishte në opozit, Albini mlidhë të njerëz në për me gjlizë partijake për të bindur ata se aj ishte zavënsimi i kërejt i manëve të Kosovës. Të lumt goja kryeministër, burimet të zen bëjnë me dije se në të njëjtën kohë Kurti aktivistëve televizive të vendose u shpërndante librin e Leninit si ta luftojmë fen. Zen ka zbuluar një email që Kurti ja kishte shpërndar dikur aktivistëve. Shikone, aty thuhet, përshëndetje miq, të bashkangjitur e gjeni një fragment të shkëputur nga Lenini mbi qëndrimin e partisë punëtore ndaj fes. Besoj se është mjaft e rëndësishme të mësohet prej ti logjika mbi linjen që duhet ndjekur edhe nga ne. Lëmbnea, i kemi dy Albina, një para gjatë zgjedhjeve dhe një kur vjen në pushtet. Ky në fushat është një musliman i devotshëm. Zotë e paftë e rujt. Zotë e paftë e rujt. Ndërsa Albini kryeministër është një shejtan. Është një shejtan. I cili pinë raki dhe alkohol në Ramazan. Astaghfirullah. Ndërsa kur Leo dikure kishte pyetur se a beson në Zotë, Kurti fillon të rimoj duke i konkuruar gjeniju të rimave MC Kreshës, apo den? Dë më thonë me vetë dikënd, a besën në Zotë edhe në katër të mëngjesit, ta këthejnë përgjigjën shpejt. Ta, thotë po, që kjo shejtan që ka thotë kur pytët? Pytja por, a besën në Zotë? Unë besoj që Zotë jë shumë i rëndësishëm edhe prata që zbesoj në lirë më për mua. Mos është mare kryeministri i jon ateis, ose me pas gjedhje, të regoni mare dikush që Pashkët janë në prill. Nuk janë tani, Pashkët janë në prill kryeministër. Shikues të nderuar, pas 4 vjetëve të përgjërimit, Kurti më në fund e mori atë që e kërkoj. Për pak me përfundu mandati pa provu se çka është presioni ndërkombëtar. E po tjo, një herë e provoj me targa, por presioni fundit duket se është fatal. Presioni për me pranu pronat e manastirit të Dëçanit e ka përmbys Zotin Kurti. Sot i kemi thënë Agjencionit Katastral të Kosovës që ta zbatoj vendimin e gjykatës kushtetuese.
por zënë zbulon strategjin briljante të qeverisë e Kosovës. Aha. A keni menduju që kur t'i ka me humba? Never. Burimet tonat e sigur të brenda rethit të ngusht të kurtit të regojnë se tokat janë bërë për shkëmbim të njojës. Ideja briljante gjeniet është me kriju një shtetë më brenda shtetit të Kosovës. Pro, dhe qëni do t'jetë si Roma e manastiris e Vatikanit. Kështu do të kemi shtetë në këtë rohë. Pro, ne jemi shtetë në bështetë. Rezhimi vjetër hektarët e vjedhura i kalën djerin. Ne do t'i mbjellim e do t'i lutëzojmë sepse manastirin duhet t'a gëzojmë. Edhe feja ortodokse është e jona. Ishte mi gjeni, është e lazgushi, është dejona. Pse jo? Edhe Vatikani ka 109 hektar teritor. Edhe manastiri dhe qanët qatë. Garant tash qohet Ministri Bujqësis Faton Peci i subvencionon tokat e manastirit me fara të lulledjelit. Kushtet e reja të shtetet e bashkuara të Amerikës që i kanë vendosur Kosovës për antarësim në këshillën e Evropës do t'ju lëmë pa mendë. Falja pronave të manastirit nuk po mjafton për Amerikën e sidomos për Francën. Ata i kanë vendosur disa kushtet e reja kryeministit të Republikës Kosovës, Albin Kurti, i cili u shfaq shumë gjeneroz me klerikët ortodoks sërbë. Zen ka zbuluar kushtet për Kurtin për antarësim në Kosovës në Këshillën e Evropës. Kushti numër 1. Kurti duhet të rris flokët sërish si në vitin 1997, pra duhet të rikthehet pamjes së Che Guevarës. Arsyeja sipas amerikanëve është që në atë kohë Kurti ka qenë shumë pacifist, shumë paqësor. Kurti kishte hequr dorë nga lufta, nuk kishte pranuar të marrë kur një armë në dorë, thuhet në një raport të CIA-s që ka siguruar Zen. Duke se retorika e Kurtit me flokë të shkurta për një luftë armatosit të Kosovës i ka friksuar Amerikanët se Kosova mund të shëndrohet në një shtet dominus në Ballkanë. Kështu, Amerikanët kanë përbysur hipotezën e lasht ilirë dardane, flokt e gjata me në të shkurta. Tani, si pas Amerikanëve, vlen flokt e shkurta me në të shkurta. Flokt e gjata me në të gjata. Kushtin e radhës thuhet se e ka vendosur personalisht Gabriel Escobar për Kurtin. Pra, kushtin e radhës thuhet se e ka vendosur personalisht Gabriel Escobar për Kurtin. Escobar, si pas Zenit, ka kërkuar nga Kurti që të detyroj ambasadorin dhe financuesin e propagandës e lëviz vetë vendose Martin Berishajn që t'ja kthej 20 milion euro sërbis që ja kështë marrë para 2 vjetëve. Ej, dhe me thonë Escobarit definitivisht po jam anonë në sërbis. Edhe pak pare që VVV-ja ja ka marrë sërbis, dëshiron tashmë ja kthy. Nuk është fair. Dhe kushti i tretë është rikthimi i koalicionit Vlan. Raporti CIA-s thotë se Kosova duhet të kthehet në vitin 2014, sepse me mend që Kurti ka sot, do të pranonte edhe demarkacionin, edhe asociacionin, edhe të gjitha kompromiset e nevojshme me Serbinë.
Ndërkohë, 20 vjet pas kthimit të sovranitetit në veri nga qeveria e Albin Kurtit ka nisur të popullohet lagja ilegale serbe në Zveçan që njihet si Lugina e Gjellit. Kryeministri Kurti ka mirëpritur kthimin e serbëve në veri. Ai bashkë me ministrin e Brendshëm Xhelal Sveçla, i cili që një kohë është zhdukur, kanë paralajmëruar se autoritetet e Kosovës do të vendosin shenjëzimin e rrugëve në këtë lagje. Shenjëzimi do të bëhet konform Kushtetutës së Republikës së Kosovës, pra në latinicë. Njëjtë si shkruan pasaporta e kryeministrit Kurti. Nëse, kjo qenë ka qirilicë. Rregull, ndërkohë, ministri i bujqësisë Faton Peci ka paralajmëruar se do të subvencionoj fidane, pra atë që në popull quhet si rasad për serbët e kthyer. Peci ka premtuar se specat do të jenë nga Novi Sadi, derisa trangujt nga Kragujevci. Nga qeveria kanë konfirmuar se Kurti do të prej shiritin e inaugurimit të lagjes me të njëjtat gërshër që kishte prer shiritin e inaugurimit të urës në Saradran. Pas 3 vjetëve agjerim politik, opozita është rikthyer fuqishëm, po gjet që e kanë marrë sugjerimet e mia me pi Go Plus. Më në fund, pas si kanë pirë Go Plus, opozita është rikthyer dhe është bërë shumë e fuqishme. Dhe para mendoni, nuk kanë qenë shumë meshqit, por gratë ato të cilat kanë qenë shumë të zëshme këtë javë. Ty me burrat këti kësha heq nga parlamenti, ose me jetësu këtë propozimin e Vlora Qitakut. 50-50 zemër. Në seancë për të nderet një burimor nga qeveria Kurti, e zëshme ka qenë Hikmet e Bajrami. Me i prit meshkujt e Lidhës Demokratike, me u kacafyt, me dikën është se me shikun gjyren në mërë derisa teret. Kështë. Nuk e kam në nënshkruane! Kë gënjy, nuk e kam nënshkru. Në atë çfarë tha zoti Arben Goshi. Zotri. Ndërsa Alianca për Armërinë e Kosovës aktive ka qenë në diasporë, Aramushi më shumë i ka mbush sallat e Zvicrës me simpatizantë se sa të Kosovës. Zen ka mësuar se ditë më parë nga stacioni autobusëve në Deçan, ishin nisur 10 autobus për në Zvicër, se cili usuar ka një Go Plus të dera, rënof liberalizimi. Dërsa Partia Demokratike Kosovës këtë javë pashtu ka qenë zëshme. Deputetet të saj ishin të praneshëm në për seanca, disa në diaspor, disa në për takime me elektoratin. Dhe parashikimi im është që më në fund PDK-ja po dhezët. Të gjithë mund të pyesin pse tash, pse nuk u dhez më herët. As po dënia e kanë mbyll Bon Vivanin. Tash besoj se PDK-ja rrin më shumë në zyre dhe në teren. Madje në seancën e të ndërve një burimor, Partia Demokratike Kosovës ishte mjaftë e zëshme. Thank you.
Flesim pak me temën e të ndërën një burimor zen, pas një ulumtimi të revjeqar ka arritur të kuptoj se kush është burimi. Pra të gjithë të ndërët e kanë vetëm një burim. Vendimet merën e të rejshë, a vëden, të rejshë, për gjitha aferat korruptive në qeverin e Kurtit, por të gjitha këto e kanë vetëm një burim. Zen publikon fotografin e njeriut që është burimi i të ndërve një burimor. Se kush është Martin Berishaj, na të regon për mes një profili Shkodran Hoti, ta shikojmë. Me shokun Martin Berisha të Malsis përfundojnë pjesën e parë të Zen, në pjesën e dytë kam të ftuar në gjendin Spahion, dhe edhe njerë falinderojmë sponsorin tonë GoPlus, dhe shihemi pas pak. Jemi rikthyer këtu në pjesën e dytë me intervistën tonë të zakonshme dhe sot të ftuara kam në gjendin Spahiu nga Mitrovica ime legjendore. Neç, faleminderit shumë që ke ardhur dhe që jemi mysafir i Zen. Kënaqësi është ime. Unë fillimisht me që kam neçin këtu, domethënë duhet më vendosni një herë në pend të Kosovës. A ke vendosur? Po, po, unë gjithë mbaj. Të gjithë e mban edhe unë që të farpinën këtu në herë që ti dënë që unë me to kam shku edhe kur kam qenë në mision me Daqiqin në RTS. Po, edhe jo, kur nuk kam elshan. Me Farim Musliu në Akademinë e Shkencave të Sërbisë, në më honë. Jo, kur jam për balë ne gjithë flamurë në Kosovë, du të me vendosë gjithë qysh. Po, që kë flamurë është i Hashimit, e Republikës të Hashimit, e Republika e dytë, e Republika po, e parë po, është e Rugovës, e dytë e Hashimit, tash e treta e Albinit. Po, veqë... Cëla po të pëlqenë ma shumë? Shiko, Republika e Hashimit, edhe që ta pikur shku Hashimi atë në Hagë, ta pja përzin flamurin pak aty në zyre, e ke po në zyre të PDK-s, kur dalin konferencat shtypit, aty e kanë edhe flamurin e Shqipnisë, për çdo rast, do të thonë që kjo tregon që ata zbesojnë shumë në Republikën e Hashimit, po më dhe mësë me besu këta tjertë, është krejtë normale, po me po PDK-ja që ka themelus Hashimin, edhe mësë me një flamur që aje ka shpalus, ta është pa mërë prasysh, kush e ka bo dizajnin e kush tjertë që ka është problematike kjo... Konspiracione. Jo, jo, s'kop në zetë, po më dhe kjo dihet, si do mos atë Mitrovicës e din që këtë flamur, po më dhe e kam dizajnuën, pa yjet, po më dhe edhe që ka qeni afishum të vë Mitrovicës a për vitit 1999. Kështë ka dizajnuën? Unë. Që to, a? Vëqë, pa yje, po më dhe... Pa yje, po. Tani,
unë e kam tregu shpesha në misione që është ka ardhë të kjo historia e vendosës e yjeve, pse o dashtë me konë autori jonë, po dikush që u konë ushtari u që kësë, etjere, etjere, po si do qoftë kësë ka rëndësi. Më rëndësi është që Hashimi ka shpalos i pari, edhe po mendoj për këta të PDK-së është e turpshme që i bëjnë rivalitet, po, se me cilin do flamur tjetër, sepse edhe në ligj shkruan që asnjë flamur nuk guxon me konë më lart se flamuri i Kosovës. Në Kosovë, territor Kosovë. Pse ne që hesh, si më thonë, kaq shpejt dorë, ti je ndër personalitetet që ka hequr dorë për flamurit kombëtar, kuptimin se te edhim që është gara të na, jemi flamur kombëtar, a jemi me flamur shtetëror, dyjat nuk t'i lojnë shqiptarët me zgjidh, pra ti je nga ato personalitetet që kogja herët, prej kur është pallë pavarësia Kosovës, nuk e pas dilema tila, na tjertë pak ma oportunisa, jo, pe qesëm herë këto herë ato? Vesh, mas pare, dhe më thonë, flamur i Kosovës është flamur kombëtar. Shtetëror? Është flamur kombëtar. Në gjë planin atisarit, paragrafi, ne, paragrafi 7. Kosova duhet të ketë simbolet e veta kombëtare. Është vërtet që në kushtetut shkruan... Në pjesë o klushë, mos nga dëgjanë, do më thonë... Është vërtet që në kushtetut shkruan flamur shtetënor, mirë po, është një nenë në kushtetut që thëtë nëse ka jo harmoninë në mes kushtetutës dhe planet atisarit, prevalon planet atisarit, shu që zyrtarisht, që kjo flamur që kam unë e këtu dhe njitë ati, është flamur kombëtar i Kosovës. Edhe nuk ka se si tjetë ndryshe, pëmdoj, qka dështot... E që shënë definon kombin kosovar? Pjesëmarsin sërbt, minoritetet, shqiptarët? Jo, në shiko. Për me definu se ti ka qindra definicione për autorve, teoricientve, dhe definit... Po, në faktë mund shme ditë 100 definicione për kombin e mes me kuptu që është kombi. Vërtet. Po nëse ti din që është kombi, mund është vetë mi gjeneru në miljarda definicione. Dhe qysh kishë mujtë në është ta, edhe në tashmës me përmenë që inda definicione ma thjeshtë, kombi në përbën një bashkësia e njerëzve që e dojnë një shtetë me zemër. Jo që e respektojnë atë shtetë, po që e dojnë me zemër. Kështu që bashkësia këtyre njerëzve tash mundet me konë ndysh, mundet me konë për me taku një etnije, e një feje, mundet me taku një etnije e shumë fejeve, mundet me taku një feje shumë etnive, mundet me taku shumë etnive, shumë fejeve, një race, ose shumë racave tjere. E kush, dhe më thonë, që kjo bashkësia këtyre njerëzve është pronare që ati shtetit. E tash, pyetjen do me shtru kështu, kush është, do më thonë, kombi Kosovar, është bashkësia njëzve që e kanë për zemër shtetin e Kosovës. E dhe tash, nuk mundë me konë me pritna që për shumë sërbt e Kosovës me pas për zemër shtetin e Kosovës. Të pak të njën në këtë ko. Sëpse ata kanë jetu në një shtetë, kërë kanë pasë... Kësë nga mundu me pritë që zyrtarë qeveritarë mos me pasë shtetin si të përkëshëm, po se diçka ma fa gjatë. Kjo është shumë problematike, kjo ka ndodhë vishë në Kosovë. Këna me këthy... A ke po, jo, vishë përmë, a ke po, për shambull, nëse mund është me këthy, më ledhe një këshidhë sigurimet, edhe kur fulle ambasadori rësë, edhe kur thëtë këto qeveria këthy në thëtë vetë e shtetin e përkashëm, qysh skuqet ambasadori amerikane, ambasadori anglez, francez, e ullin kukën, sëpse a konë për ta u konë bombë, u konë marre. Adi pse, ata e në tërpnu ma shumë se sa vetë kryeministri Kosovës. Pse e në tërpnu, sëpse ajo ka dëshmu qërë, kanë e keni njoftë ju, si shtetë, keni njoftë dikanë që vetën nuk e konsideranë serios. Kjo ka qenë... Ne që këna mi u këthy shtetit, specialitetit tënë, edhe shkencave politike ma pak se titullën e shkencave politike ta kanë marrë analisat, ta kanë lonë vëqë të matematike, sot vëqë këna me këse thysa pjestu herë. Po, para se me dalë të keqë të tema, me që nëse me këta djemë të ri, me Rinasin edhe Andin,
që bojnë muzikë rock të mrekullueshme. Edhe gjeneza e rockut në Kosovë është Mitrovica dhe pikthehem pak vendlindjes tonë dhe teme. Qysh e kujton ti dikur Mitrovicën dhe sa ka ndryshuar sot Mitrovica? Po, ajo ndryshime, do më thonë, ma thelpsor për mua është që kur kam qenë i vogël, Mitrovica ka pas në mëtë librari ku mundesh, ku blesha libra, romane për me lexuar. Edhe sot është vetëm një trafik, ajo Bedribales aty të ure ibrit, ku mundesh me ble libra, do më thonë, s'ka tjera. Do më thonë, pej në mëtë librarive në një trafik. Kjo është ndryshime... Tjetër ndryshim është kur po mundohna me intelektual të qytetit, për shembull, ku ka qenë, për shembull, ke pas Latif Berisha, profesor doktor Sami Haji Beqiri, të më thonë, janë koka që kanë qenë profesor doktor Eju Pamiti, profesor doktor Ibrahim Gashi, kanë qenë ke pos një intelektual si Kadri Kadriu, ose si o, plot të tjerë njerës të më honë ku se tash edhe në kjoj mes përsh. Në tërshë, amna ka shumë, po ka qenë në pëqander edhe kulturës, edhe zhvillimit, edhe emancipimit. Edhe tash, kur nana me këshyrë, ku i kësha mujt me janë gjitë një amën që është idejnë e asaj ati rongu, po me të na... Këna me të veqën e te? Po, une nuk, do më thonë, nuk lëshona me vlerësu vetën, se ajo është subjektive. Në të rishë po, po, ne që, do më thonë, sa ka ndryshu strukturan, te edin që në veri ka egzistu një strukturë tjetër e njerëzë, pra, ku atje ka pas, si më thonë, multietnicitet gjithmonë. Pra, Dragani që ka jetu në veri, nuk jeton ma. Tash është ndë një i ardhën prej Kosovës. Shatrave të jugut Kosovës. Në jug, po ashtë struktura shqiptarve ka ndryshu. Do më thonë, tash Shabanin tjetër e nonë nuk jeton më në Mitrovicë. Edhe sa e bënë, si më thonë, edhe integrimin, edhe ribashkimin mes njerëzë, mes komunitetin Mitrovicë të vështirë që kënë ndryshimi i strukturës njerëzë. Po, e bënë njerëzë akunisht të vështirë, për shkakun që këtu janë njës të cilët nuk kanë kohabitu. Mës vete. Mës vete. Janë njës të cilët a që ka orë në Mitrovicë, për shumëll, atje që ja ka kallë shpinë në Shalët Bajgorës, atje Sërbi, ose atje në Drenicë, edhe u orë dhe aty pëse Sërbia ka kallë shpinë. Në onën tjetër, a Sërbi që jeton aty në pjesën verjurët Mitrovicës, u orë për atje të ku shqiptarët e ka njekë. Dhe më thonë, dhe tash të iki njerës të frustrum me urejtje, me të në, dhe dhe më thonë, prandaj, ato që onë jenë përpjek me bonë Mitrovicë, këto 25 vite, ka qenë këtë me, që me thonë, me zbut këto, sepse kjo ka qenë interes i Kosovës. Dhe më thonë, sepse gjithë ato që kam bo, i kam bo prej, në faktë me ndërgjegjën time, dhe më thonë, në mënyrë që me u realizu interesi i Kosovës. E interesi i Kosovës nuk është që me qenë mardhënet e këshia ndëretnike, po me qenë mardhënet e mira. Sëpse na, sidomos këtë akon shqiptare si shumicë, si kompë në Kosovë. Deri sa, për shembol, ka qenë shteti Sërbis, ta kanë, na kemi këshyrë mu mësë mu integru, mu izolu, për mësë mu asimilu, për mësë mu shkri, tjerë dhe kemi bo rezistencen. Sa tas, në fakt, as që kanë tentu me na integru, kanë tentu me na zhbo krej. Por tash, na, që na kemi shtetin dorë, neve në takon që pakicat me i trajtu. Apo silëm na si fitus asë i homës. Ne të jenë dërë njerëzë që e nje, se më thonë, politikanë sërbë shumë mirë. Po mdoj, politikën e jashme në rajon e je ekspert edhe njës i jash zakon shumë. Dikur, se më thonë, sjele a Sërbis ka qenë sjele e një humëse. Pra, kur dikush i humë betejat, a i fillon tjetë radikal, tjetë shtypës, dominu se kështu më radhë. A ke fillu edhe na
çto 2-3 vite të fundit mos sill pak çashtu. Jo, me marr do budallakina ta aty në shtetit lart. Në fakt edhe pse 25 vjet në liri, edhe pse 16 vjet shtet, na akoma sillemi si minoritet. Na nuk sillemi si komp. Na akoma kur shohim ne shqiptarë dhe ne serb, tu bëm mohabet me zveti, i thojmë që ky shpiuni. Po fol serbisht. Po s'ka rëndësi, domethënë, sepse na nuk e kuptojmë që tash kanë rru pozicioni. Na akoma e trajtojmë veten jo si komp, si minoritet. Madje, kë mundet më po shumë edhe në politikanë, ministra, shumë njerës, domethënë, alamet, profesora, doktora, thonë shteti om për Shqipërinë. Kë vetë fakti që thonë shteti om për Shqipërinë, kjo të rëgonë që... Një analist tha për Sërbinë shteti om. Halo nuk e kuptojnë që Kosova është shtetë. Do më dhënë të e dinë, e kanë informacionin që u bo Kosova shtetë, mirë po nuk e kanë përbrëndësu brenda që Kosova është shtetë, që tash nuk omë është shtetë omë, si shtetë omë i joni është Kosova. Vetë faktin që flamurin komtar të Kosovës nuk e quen flamur komtar, do më dhënë e quen flamur shtetënorë, do më dhënë flamur administrativë, jo flamur, do më thënë që na përfaqëson neve në zemër, që me për cilin duhet me luftu, për cilin duhet me korë fitore, me ngrit në atje në lojra olimpike, në kampionate botnore, me mumbur me to, me pas mumishru me to. Na edhe me tutje e luftojmë. Na edhe me tutje, do më thënë, e që është i imponum. Kjo është si kur, atë që është silëmi na... Në në Kosovë ndaj flamurit Kosovës, si që shësillën shqiptarët në Macedoninë ndaj flamurit Macedonë, që dëtërohen me respektu, se është, dhe më thonë, në flamurit shtetit ku jetojnë, ose në Malëzi, që është flamurit shtetit ku, po nuk është flamurit që ata e kanë përzgjedhë, nuk është flamurit i zemrës tyne, po më dojë, i përzgjedhë, kurse na, ne kërkush nuk nga kashti me zorë me... Po, a ma shumë e shetë që kjo është e përhapën të elitat politika o të poplë? Ju e keni kriministrin e një shumirë, dhe më thonë, a i kogja ka qenë hezitus, jo hezitus, po e ka faktikisht kur se ka respektu diri sa o bo kriministr. A egziston kë refuzim në elitat politike, a egziston edhe mërana poplët Kosovës? Je, spore në elitat, dhe më thonë, sëpse, shiko, elitat politike, onë e ma shumë e shofojnë të elitat intelektuale, se elitat politike këshyren që shohë turma, edhe ata këshyren, do më thonë, me folë ato që a i pëlqenë turmës në njërë që nesër me i marë votat. Kur të shë që një shumicë po menon që shtu, s'ka rëndësi ako mira kesh, ajo shumicë, të vishë shko në thu ato... Refrenën. Po, që Shqipër që në edhe ti merë votat edhe ti e zënë pozicionin. Problemin, ndo njëherë politikone edhe do të me bo, po ka dhe një rol, ishdasht politikone me pas edhe një rol misionare, nëse do me metë një histori, a në guzën mu bazu vish tek ato, sa i do të me pas parasysh që nesër pas nesër këtur më ka me ndryshu, edhe kur të ndryshu, kur bindet që i ka pas keq, a i krejtë fojnë e qasoj të keqes dë vete, kom i alon që ati politikoni. Se gjithë kush është i prirën që fojnë mësë me pranu vetë, mi alon tjetëre. Elitat politike kanë kryu narracionin, për shamull, Leviza Vetëvendose me një kohë ka kryu narracionin që gjithë shka që është ndërtu në shtetën e pavarë është gabim dhe dhëtë me rënu këtë shtetë dhe me kryu Republikën e Tretë. Pra se cili politikan që po vjenë, po mundohet me kryu Republikën e Vetë. A dëmton kjo që të farë konsistencën e cilë është e nevojshëm me kryu kulturën politika dhe shtetën? Po, naturisht, po nuk kryuhot, shiko, nuk kryuhot shteti kolaj. Edhe nuk mund është ti legitimitetin me legalitetin me ndryshue, do më thonë, që është ti ki qef. Shikoni, do të me kuptu që pavarësia, liria dhe pavarësia Kosovës, përveç se merite, sakrificës, gjakot, të derdhën e tjera, tjera, është edhe, është fatë, është mbi gjitha fatë, sepse, shikonin në Katalonia, 9 milion banorë,
territor më i madh se Kosova, Shqipnia, e Serbia, Zboshku, mi bo krejt. Do më thonë, rajoni më i pasur i Spanjës. E tjerë, e shpalli pavarësin, a qka arri, do më thonë, a e njofti dikush atë kërkush. Kurse neve në kanë njohur 117 kombet botës, edhe kjo duhet mu qmu dhe mu rujtë si sytë e balet. Do më thonë, këtë nuk u zonë kërkush me lujtë me to. As një politikan, as një klasë politike, as kërkush. Kur jemi neqë, se më thonë, të qëkë rukëtimi shtetë ndërtimit, edhe e përmene që qëkë rukëtim nuk ka qeni i letë, do më thonë, mas pare ka qeni sakrifica e shëmbrezave derit të UÇK-ja më pas, po pas luftës, se më thonë, shteti ose krimi shteti është balafaqu me shumë sfida dhe njëra ndër sfidat është me që jemi në Mars edhe të razirat e Marsit, edhe të si edhe pronarin i televizionit e ke përjetu, se më thonë, edhe vetë në atë ko. Sa ka transformu ajo që ka pasu mandej të razirat e Marsit, pra? Qa ka ndohë për me zbërthy shkurtimisht? Jo, të razirat e Marsit, naturisht e vërteta do del kur të zbulohen arkivat, përmdoj, me po prapa vijen e tyre. Te ka tërë mund të shojmë se qfarë është në të vërtet, por një gjë mund të konstatojmë që tani, është që ato nuk i kanë sjell asnjë të mirë Kosovës, që i kanë sjell dëme kolosale, vrasje, njerëzve plagosje, dhe kanë sjell para taksa paguzve, që atë kishën mujtë më përdorë për diçka tjetër, që janë përdorë për me i rindërtu kishat e mënastire. Edhe atë ma shumë të shqiptar janë, bra. Po, edhe plus natyrisht shqiptar, po domi më i madhë është ai politik që është sjell së Kosovës. Kështu që edhe pse aty kanë marë pjesë shqiptare, sërbe në për ato trazira. Qka mund mësojmë ne, se egziston një rritje nacionalizmit Kosovë, egziston, ju e keni pa dhe të rinia, dhe të elita politike, dhe të kërëministë dhe presidentja Serbinë, se lëshojnë prej goje, kur kemë pritë që Zoti Kurti ka menisë një farë dialogu me sërbet lokal, pra egziston një farë rritje nacionalizmit, edhe sa janë në gjarët e tila si të marë se të rëndësishme për me reflektu, dhe të rinia, që ne si shtetë gabimit tila nuk duhet të bëjmë ma. Po, përndaj duhet të mja mësu njësë historinë që shka qenë, edhe me i po, me i gjyku. Në ata shpesh, dhe më thonë edhe njëzit që në vra në për ato të razira, kemi shpall heroje, kemi bo këtu, po duhet me kuptuve në ratë parë që të kanë qenë viktima. Kanë qenë viktima në një betej që nuk ka qenë e jonja, po ku ne kemi mësu. Edhe është interesant që une kam qeni iftuar me mojt një ligjerat komandant vetë këforit të 5 brigadave, dhe më thonë Amerikanet, Anglezit, Gjermanet, Italianet, edhe kush tjetër po Francezit, brigadave shumë komshe në kampin Novosel. Novosel, ma gjune e po. Dhe une pata folë në atë ku, kjo ka ndodhë një avë së dy para se me ndodhë në gjarët e Marsit, edhe për të thonë që unë miku ka dështu në këtë në qeverisën e vendit. Shtajneri ka qeni i jo serios, edhe atë një kalon patatët e nëzetë andorë ti Holkerit, i cili është i vjetër edhe nuk po mundet me menagju situatën. Ka o të tike? Po, që ja kalon Shtajneri ndorë patatët e nëzeta, edhe këforit do të mu bogati me kap situatën ndorë, sëpse këtu ka një 50 tjerë zakonë shumë në qeverisje në vendit. Edhe këto të pastaj, unë nuk e di sa kanë marë serizisht sa jo, por e di që komandanti i këforit nga Bon Stili, do më thonë e Amerikan, bas në gjarjeve, pa të dhoni intervjis në televizion e tha që na kemi qenë dy javë për parat paralimrum në kampin në Selën, në gjarët nuk ma përmeni emrin, por ma e përmeni... Po në kuptajke, do më thonë, për këto që po nuk e kemi besu që situata është ajtë serioze, sa është tonë. Fatkesisht,
atë paknësi dikush e ka kapitalizu edhe e ka përdor kundër Kosovës. Po, edhe ju e patë besoj ditëve të fundit, Aleksandar Vučić, presidenti sërb, e majti në farë mledhje për me i kujtu të razirat e marzin në njërën anë. Në tjetërën anë, kryeministri e Kurti i kujtoj viktimat të rrëfimit nga Qabra, rajon nga unët e Vim. Pra, se më thonë, kjo ngjarje prapë po kryon një dalim në kryeministri jone cili kujton viktimat shqiptare në atë kohë dhe Aleksandar Vučić i cili natyrisht mundohet politikisht me keq përdorë këtë ngjarje. Po, po, këtë është, domethënë, në këtë vazhdim është veç e natyrshme, po me qenë se ma kujtova edhe njëherë kryeministin Kurti në harrohet në pyetjen paraprake, kur thënë mes të adaptimit edhe përvetësimit. Shiko, dikur, Albin Kurti ka refuzu flamurin e Kosovës. Tani e pranon. Por, ajnë akoma nuk e ka përbrëndësu. Pse nuk e ka përbrëndësu? Aja ke falë që të gabim? Jo, ajnë në gabim, ajnë ka përmisu gabimin. Më shumë bërë si shef qëtë, të një avin, që ti falë me katët nëse këthe e shumarë. Aja ke falë me katët, që në këthi marë? Shiko, me katët, për të në me katët, është ajo pëshure që i matë, po mdoj, po problemi është që aja akoma nuk e ka përvecu. Pse, përshamu? Tjetër që është... Nuk për për natërshëm. Jo, nuk për natërshëm. Po të përshamu në zyret kryeministrisë është flamuri Kosovës, është në respekt me ligjën. Gjë që përshamu kryetari parlamentit edhe... Presidentja? Presidentja e shkelin, dhe më thonë. Sëpse para presidentit përshamu është edhe flamuri i bashkimit evropian, që ne nuk kem drejt me vendosë. Po mdaj, në kem drejt me qitu në ty qëtu. Po ju në institucion, sepse jemi antar të bashkimit e Europian. Edhe është flamuri i UQK-së, që na, po mdaj, kem drejt me qitu qëtu. I Dardanis? Jo, jo, i UQK-së. Po i Dardanis, ajo e ka shpall simbol institucional, do më dhënë presidentës edhe mundet me... A është antë kushtetus? Jo, jo, sepse në kushtet, do më dhënë se cili institucion ka drejt me pos simbolin e vetë. Edhe ato me vendosë... Me që ato duhet me reflektu prapë kushtetutën, apo jo? Nuk ka... Po e reflektane, nuk është që nuk ka se. Do më thonë, e ka shpoll rrugova, hashimi nuk e ka respektu, e ka injoru. Ja, në përnota verbale, ka i të shpërdorë, do më thonë. Edhe në kone hashimi të... Po, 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 po. Që, do më thonë, kjo është në regullë, por, për shumë, flamuri u që kësë nuk e ka vendin presidencë. Një flamurë që është inderumë, po nuk e ka vendin aty. Pse, a ka qitë dykush në presidenca? Është para presidencës. Ajo, PSD-a që ka vendosë. Se këtë umë që ditë në zvjosa, po ka që njerën dhe ka vendosë. Një të në gjë, për shamull, është edhe në hyret parlamentit, dhe më thonë. Dhe ti tash, kjo është disrespektin ndaj ligjit. E këpëton, kjo është të mërëndësi. Në që ta të në gjë... Ti të thu qa po të pengon. Po. Qapët për nga në burë? Po më pengon mos respektimi ligjit. E pëtanë se këta, për shamo, kur bisedojmë me ta ambasadorët, atë në kërëshojnë, ta thunë, po flite që filon ministri i korruptumë, se a, është asë është i vërtetë, asë në gjithmonë ka dyshime, dheri sa një gjukatë nuk e merë vendimin që filan ministri është korruptumë. Edhe në ajo nuk mundet mu vërtetu u letë. Kurse, për shamo, kur ti shke ligjin për simbolët, a të s'ka nevoj vendim gjyqësor, se sa e shqit. Me të njëjtën u që kjo kam bashkëpunu, ju në kona latë, vitë nëse non. Dhe gjërë, nuk është këtu... A në meriton, a se meriton? A meriton, a se meriton. Meriton, po mëndoj, po nuk e ka vendin aty. Dhe më thonë, nuk shqitë të flamurin... A i ka qenë një akt simbolik i PSD-së me që presidentja... Po mirë, mirë, po presidentja u do është me hikë, dhe më thonë... A ka që atë gudzim? Po se, ajo, ajo është oportuniste, dhe më thonë, e këshyrë, aden... Po, a e këshe hek të? Jo, unë e veç e kësha respektur njërë, naturisht e kësha hek. Ku e këshe qu? E këshe qu ku e ka venin muzeju, ose të e shëqata veteranve, dhe më thonë, ku është vendi ti. Dhe më thonë, flamuri me cilën ka luftu George Washingtoni, është në muzej.
nuk është para në presidencën amerikane. Veç George Washingtonit nuk është mundu kërkush me arre duktu vlerat që është mundohen të na me arre duktu u që kësë. Ja, ne që eksistan... Ne të mundohen sa do, nuk mundën vlerat, nuk mundën me arre duktu. Veç apeprana që ka pas një farë tendencë që se cili që u ka në që këmë me portretizu si hajnë, se dhe më thonë, ka egzistu një farë fushate anti-UQK mas luftëm. Kjo është e vërtet. Edhe, se më thonë, aje ka qenë edhe reagimi i PSD-s që ka vendosë. Po, kjo është e vërtet, po kjo nuk mbrohet me veprim. Me simbolika. Jo, me aso simbolika, mbrohet dhe me simbolika, po jo me simbolika, dhe më thonë, të mrapshta. Jo, dhe më thonë, duke e përdhosë institucionit, sepse e është përdhosë e institucionit, e këtonë. Në legjë shkruan shumë thjeshtë, do më thonë, nga ona majtë vendohon e pare, flamuri Kosovës, flamuri institucionet. Tash, do më thonë, ti i kidë shumë institucionet që ja respektojnë këtë djeqë. Hajde, flamuri komtarë së po të pëlqenë. Me qenë, jo, po të pëlqenë. Flamuri komtarë që ku kam? A, më falë. Flamuri Kuqezi dhe Ramës nuk po të pëlqenë mu vendosën për institucionet. Flamuri UQK-s nuk duhet mu vendosën për institucionet. I Evropës, i Amerikës, i NATO-s, e tjerë. Performanca e Ilir Shaqirit edhe shkurt e fejzës në parlament bëse që t'ka pëlqy. Jo, absolutit mu. Shkurta edhe Ilirin përqenë njërë zakonisht, do më thonë, i kam, do më thonë, të këntarë përverum, po nuk e kanë pas vendin që me kënu në parlament. Jo, a? Jo. Dhe më thonë, kjo nuk... Gjoma një shambull tjetër ku a ka kënu për shambull në kohën e Arkanit ceca në parlament Sërbis. Adën, më s'me morë një krasim, po më dojë për neve, se për na është përshërativ me përduar amnin ceca, po për ta u konë simboli patriotizmit në atë kohë për Sërbin. Po, asë në kohën e Miloševićit nuk kanë bo një Në sentil, asë ta, ose në cilin do... Pro që ka bo Albini që tash, asë sloba se ka bo pëthua të ra? Jo, se kanë bo... Po kërkush në ka bo, gjoman e një rest në parlament. Po pse qaj motivon atë njerë ku në parlament dhjetë që ka sërb, ka ram, ka... Po s'karën si e jo heqë ajde se aden me ngu shkurtën e Ilirin, nuk është ofendu se për kërkan. Po më ndaj është... Janë këngëtarë të mirë, janë... Në më ndë... Të dytë, unë i përqej jashtë zakonisht, jashtë mase, po më dhej. Edhe i konsideroj kështu simbole komtare. Për mendimin tim, do më thonë, janë simbole... Ma te përse sa këngëtar, për shambull. Se, atë në dhe kjo është dalime, për shambull, mes neve. Ko është, për shambull, që është këshirëm në Fadil Vokrën, Sabri Fizlohën, Ilir Shaqirën, Shkurtën... Ate në Shqipëni, për shumë, në këshyrën vetëm si këngëtarë të mirë, ose si futbolist të mirë. Po për neve, Fadil Vokrë nuk është vishë futbolist të mirë, është edhe herë komtarë. E vërtit. Shkurta, Sabrio, Iliri, nuk janë vishë këngëtarë të mirë. Që ka motivo një kërëministër me përdojë? Po, ajo ishte përdosje e institucionet. Pse ka bo këtë, në hënë të shkopit ato, mësë më pëtë mu. Pro, politikanë shkojnë aq lartë, sa e keqëpërdor një manifestim si që është epopeja UQK-s, edhe beteja jasharve, edhe... Jo, është një qenë, një sen, dhe më thonë, është një disrespekt ndaj institucionet. Kjo të regohet, disrespekti me vendosin simbole, honë, disrespekt me këtë, kjo të regohet një seriozitet, kjo të regohet që ti nuk përtyje nuk është parlamenti një gjë e shenjtë. A duhet me konë? Një gjë e shenjtë. Duhet mu... Edhe na nuk kem nevoj me zbëlluit e nëzitë. Këshyrim që është përbojnë shtetet ma seriosët botës. Ose hadë e smujmë shtetet e fuqeshme... Na së përdojmë u bo shtetë serios, na përdojmë me zhbo shtetin, me ju kësi bashkimit komtar. Kjo është këtë problemi, sëpse ti nëse ti nuk është shtetin serios, atëherë ti mund është me vjedhë ato, mund është me bove prime, cëllat... Sëpse kjo është e përkoshme. Besim të simbolikat, neqë, edhe pak, se në Balkan simbolikat të edhin që kanë një rëndësi edhe një pesh pak matë madhe sësa në përëndim. Dhe një simbolik tjetër ka qenë largimi i simboleve në veri të Kosovës,
nga ministri ose ministria e sfeqlës, e ministrit branshëm, do më thonë, ku, ose transport, ku janë ndërru emërtimet e vendbanimeve nga latinicë, nga qirilicë në latinicë. Se ke po te këtë akta, ka qenë diçka pjesë e shtrirë sovranitetit në veri, po, apo ka qenë një simbolik populisë e pushtetit? Shiko, ka qenë një gjë që doshtë më bo, po që më bo në mënyrë një duhur. Pse në mënyrë një duhur? Sepse ti, për dhe sa ti ke shkun në leqë, që ki dygjusin. Edhe në pasaport e letër një aftë. Po, atëherë ti respektoj ato. Nëse ti e burë, nëse e patriot, kape jeke sërbishtën si gjuhë zërtore për Kosovë. Mere vendimin në parlament, jeke sërbishtën për gjuhë zërtore. Ose, bane në nivelin që ajo me konë vetëm komunat kërën me shumit sërbe. Do më thonë me konë gjuhë zërtore Shqipja, sërbishtë, vishë në Graçanice, po mësë me konë Malisheje, për shemë. Aden, njënën pej, aden, që me thonë vrejtë e matë nëlajet, të mija, ndaj, Hashim tha që të është që s'ka rezistu në këto kërë u konë, dhe më thonë, më diskutu në vijen e tjerë, për a me konë Serbishtja gjuhë zërtare në kretë Kosovën a jo. Dhe më thonë, edhe për emnin në anglisht Kosovo, se Kosovo. Se s'ko rëndësi që është qëmë Shqipë, në Shqipë, Kosovë, Serbishtë, Kosovë, më rëndësi është në anglisht. Arsitimi atisarit atër ka qenë ne gjë dhe te din, që një minoritet me 5% nuk përbën kur farë rëziku për shtetin edhe shtetësi në Kosovë. Po, nuk përbën, shiko... Mjë dhonë të drejta atyre nuk është që ti e rëzikon shtetin. E vërtet, po është hargjem. Nuk e rëzikon shtetin, po është hargjem. Se për shumë i shkru në Malisheva atje edhe Shqipë dhe Sërbisht ose në Glogovcë, kusko, hargjem më shumë përë. Ideja u ko që me kërju një shtetë që ka me qenë antipodi Miloševiqi, që nuk janë atë dhe më thonë, bëne ligjën dhe respektojë ligjën. Po, e bëne ligjën e respektojën. Po jo, dhe më thonë, ligjën e ke bëne ndryshe, ta shkoneve pranë atje në mënyrë jo ligjore, edhe nësë është përcaktu që njëherë me konë në komunat më shumit sërbë, njëherë sërbështë tani Shqipë, shkruj që është shkruonë. Nëse kanë qirilicën, shkruja vë qirilicë. Bilëm, nga kuptimi ma kështu Kosova-centrek, që shpojthojnë të atëne, ma mirë është me jam shkru që Lidz aty edhe se Shqipja është në Gjerma Latine, kur të ledzojnë të hujt, e ledzojnë variantën Shqip, nuk e ledzojnë se ato sërbisht që Lidz nuk e kuptojnë. Po. A me jam shkru Latinicë e morën pej variantët sërbisht. Ka mësi. Edhe, po, kjo, do më thonë, është bënë në mënyrë. 20 minuta a jam të munu me të shti me folë këndër Albin Kurtës, për mu në hajtë tash, për të qesë do pytje ku më është me lavdu Albinit. Jo, jo, jo. Qështë të kanë dokë vendosja flamojve, do më thonë, edhe kjo kalu pak me simbolika, po ty të kumpa që e konë shumë pozitiv, do më thonë, që kjo vendosja flamojve në për komuna, disa po thonë që ka me ka në përkosh, shumë se nesër vjen aj garan edhe vendos tjetër. Në që kjo me livdua, me kritikua, ty për do këtë, me kritikua, vish me, së për dishme thonë, me përdor të njëtën në fjallor që shë përdor opozita, po unë sështë të thonë, kur të kritikoj shtë të dikon... Lire me metaj. Sështë të thonë në ti qyshë me kritiku qyshë kritikon dikush. Ja, në naturisht se... Po, ajo që ka fola, ke... E vërtet. Ke kritike, nuk e... Po, flamurin të jemi të rëbicis. Kurse vendosja... Shiko, vendosja flamurit në veri ka qenë sukses i jashtëzakonshëm i Kosovës edhe i Albin Kurtit. Por, tash, është shumë decizive pikrish tash, kur kanë më majtë zgjedhjet, dhe më thonë, dhe kërë vinë kryetarët sërbë. Me qëfar të drejtë morale, ti ki me denu atë kryetarin e cilë ka muqu me hjek flamurin e Kosovës dhe me vendosë flamurin e Serbisë aty, në qëfë se të fillu pej presidentës, kryminisës, të fillu pej Bedri Hamzës e deri të kryetari Prizrenit, nuk e respektojnë ligjin për simbolet. E përshia dhe përparim ramën, përshamën që në saltë kuvendit, ti e ki flamurën e Kosovës, Prishtinës... Po, në faktorën e drejtën e dhe ati me vendosë flamurën e Serbisë. Po, pra.
sepse ti s'pe respekton ligjin në Prishtinë, pse duhet më respektu atër i një të ligjë në Leposaveç? Kur në kretë këtë ethe se qa pëndodhë kur ndrohen kryetarët në veri, edhe në qohet kryetarët Gjilanët atje edhe ngritë flamurën e Shqipnisë me disë Gjilanët. Edhe kujton që pëbën patriotizm. A se kupton që pëbën tradhi komtare. Nuk pëbën kur farë patriotizmi. Kaq Badihova, Pia Thu, sepse thjesht kjo tregon një vedije të ulët shtetënore, edhe prandaj nuk e di ty se ti ke qenë këshilltari presidentit e ministrit të jashtëm edhe ke pasur shumë kontakte me ambasadorët, po ndoshta me ty nuk kanë qenë aq domethënë ekziston një dozë kritike. Nuk kanë qenë, sa me mu, për shumë. Po me mu, me thonë që shumica ambasadore pranojnë, edhe qasën ambasadorët e kanë njëjtë si ju neq. Nuk e keni merituri, jo mjë amjot. Po, edhe qasën e kanë njëjtë si ju, se ata po ashtu e zbërthej në kontekstin në sundimit të ligjit edhe respektimit të ligjive. Simbolika e fundit. Që edhe që ka thonë, edhe për shumë. Thënë, qësh mundet me pas perspektiv një shtetë ku në varezat dëshmorëve valon flamurin një shtetit tjetër? Po. Sëpse dëshmorët janë gjëshaj. Varezat dëshmorëve do të më respektu. Edhe të nëse aty në varezat dëshmorëve nuk vendos flamurin e Kosovës, po vendos flamurin e Shqipnisë, atëherë ti të regon që... Argumenti është ne që ata për qatë flamur janë fliu. Se për shamën jasharëve është zorë me janë ru flamurin në kompleksin e tyre, ose në dikun qere, ose në kushanë. Pikrisht, shiko, prandaj që ndronë problemi, nuk po thamonë që duhet me shku me janë ru me dhunë. Po ata duhet me thirë mendjes, edhe duhet me kuptu që ata nuk kanë vdekë për harën, dëshmurë. Se flamurë është të këfundit një harën. Ja, që të ka thonë një hoqë në Prizrenë. Po, mire ka posë, po e këni keqë kuptu. Se flamurë, po për ato, që ka simbolizon flamurë. Për qa flamurë njerëzit ju në vdekë, edhe për qa to që simbolizon, edhe për njyrat, edhe për... Po, do më thonë që kanë... Qa e ka qenë edhe... Do më thonë, ata kanë vdekë për Shqipëri, jo për Kosovë. Ose jo për shtetin e Kosovës. Ata kanë vdek pas një betimi që e kanë bo për bashkimin e Trojeve. Kë ka qenë betimi në që kësë. Po jo të gjithë, vesh do të kuptojmë që jo të gjithë kanë... Shumica absolute kanë hysë, me thonë, me qatë... Shumica nuk kemi bo statistikë. Me qatë vizion edhe me qatë... Se na, do më thonë, na kemi dy betime që e në bo në amën të që kësë, po më dojë edhe dy tekst e betime, një në pëtësëllët e ka shkru Sef Krasni që... Vjerë i Adelina Ismalit, ajo është autori i tekstit betimit, edhe aty nuk përmenet Shqipnia, përmenet Kosova, për betime i ushtarëve për Kosovën. Po, në vërezat dëshmorëve, për shemo, agja e më është dëshmorë të vërezat, po më dëkuat, vërët i o flamur i Kosovës. Kushërin i jam që ka qenë komandant, zëvëns komandant i njësis avicionet në FSK, kur vdic, këtë ceremonia ti shkoj me vetëm verë dhe kaltar, jo ku që zë. Edhe pse babgjyshi ti, që është vloj babgjyshi ta me, babgjyshi jame, babgjyshi Faruk Spahise, tjere dhe, në më thonë, këtë vlozën, për kanë qenë në mbrojtjet në i pazarit me flamur ku që zë. Sëpse atër u konë shteti shqiptarë dhe i nëmbrojt kufit e shteti shqiptarë, por aj flamur ka simbolizu Shqiprinë. Na, në fund, vendosëm shumica me shpol Kosovën shtetë. Pse hashimi se shpolli, me thonë, e shpolli që teritori Kosovës e bashkohet Shqipnisë, po e shpolli Kosovën shtetë pavarë dhe sovranë. Se se boni. Më thonë edhe kur u votu në parlament, ata kërkush nuk ishtini me zorë me thonë për shpallim shtetë pavarë dhe sovranë. Ama përkosisht pëthojnë këta qeverijeri. Pëse nuk e tha aty që për shpalli përkosisht. A ka thonë? Jo se ka thonë.
e ka thonë... Simbolika e fundë të kalëm të tema tjera, mandej ma përmbajtësore. Simbolika e fundët është shtatorja e Albin Kurti. Shë ke pak që të farë mistifikimin, idealizimin e liderve, që nuk ka ndohë vëqë me Albin Kurti ndohë në zamër edhe me lider tjirë, po kjo e ka arrit, mandej me shtatore, ka arrit një tjetër dimenzion. Po, palidhje, po mëndoj edhe është në vazhde në asoj që tanë, po, sulmi është personiku ndaj Albinit, është do më thonë nga oponentet e ti politike tjerë, edhe tash simpatizantët e ti, do më thonë, në një mënyre mënohën me luftu ato në format të ndryshme. Po gjithsesi, do më thonë, është një gjë e pahishme, thjeshtë. Të këthejme pra disa temave dhe disa përvjetoreve neqë, e kemi prag përvjetorin e intervenimit të NATO-s, po ashtu edhe të Rambujes, pra NATO në Kosovë ka intervenu, si pas interpretimit tyre, me parandalu një spasrim etnik, po ata nuk do të tolerojnë asë njëherë një Kosovë një etnike, që fare najkush mundet me po. Që shëshe sot nga këndvështrimi, dhe më thoni sot shumë intervenimin e atërshëm, konferencen e Rambujes fillimisht edhe intervenimin e NATO që ka pësu pas dështim të asë konferencë. Njësoj si edhe atëherë, nëse e ledzoni librat e mi që këmë shumë para lufte, dhe më thonë, dhe shkrimet, e shini që shumë nga këto nxarje, e përthuj se të gjitha nxarjet më të rëndësishme, kanë qenë të analizuara, të parashikuara, edhe atë mendim nuk e kam dyshuara se edhe tërë. Natyrisht, NATO ka luftuar me pretekstin, dhe më thonë, për me parandalu gjenocidin, por kjo nuk dhe më thonë që këtu është e gjithë e vërteta. Është edhe interesi Amerikan edhe përëndimor për me avancu drejtë kufive të lindjes. Dhe më thonë, me jesë gjenu kufit me shku nga me marë Balkanën në kontrol. Edhe Kosovë ka qenë, ka hynë këtë pjesë, edhe kështë kontributi i krejtë asoj qëfar kemë bon njerë animë, këtë ka animu Ibrahim Rugova me politiken pasore, pastaj shkasin për me intervenu, ja ka dhonë UÇK-ja me kërëngritjen armatosur, dhe mund kjo ka qenë një gjë që pa cilën nuk ish mujtë me ndodhë... Që nuk e përjashtoj njëra tjetër, po vetë me plëtsojnë. Jo, por nuk ish mujtë me ndodhë intervenimin ato, si kur mos kish pas luftën, edhe prandaj duhet me mi vlerësu dëshmorët edhe ata që kanë bo këtë luft. Natërështë në atë luft ka pasë shumë gabime, ka pasë shumë gjëra, po gjithësë si luft, asë luft, kërëngritje ka qenë ajo që, dhe më thonë, e ka siel lirin, po ju e vetëmja, sëpse, dhe më thonë, fund-fundit, prapë se prapë NATO kënë ajo vëndimtarja në thyrën, se pa u bombardu Beogradë, nuk kishë mujtë më shiru Kosova, e këto asë, u që këja asë ushtëria Shqipënis, asë përkurs s'ka mujtë me bo, dhe është mirë që këtë të kemë parasysh gjithmonë dhe të mos e harrojmë, të mësojmë drejt dhe në mënyrë që më në shërbyrë për të armën. Pikërisht edhe kur jemi të tashmja dhe të armja, e kemi po ashtu një përvjetor të marveshjes ndërmjet Kosovës dhe Serbis, pra i bënëm një vjet nga marveshja e Ohrit. Si është në këtë marveshje jo që është bërë ndërmjet Zotit Kurti edhe Zotit Vučić, dhe sa është implementu deri me tash, ajo? Është implementu pjesërisht, shumë pa, po jo pjesa qënësore e marveshjes, është një marveshje me një shmim ko gjatë lartë, por nuk besoj që kemi mujtë me arritë një marveshje më të mirë në këto rëthona. Prandaj është interesion me implementuë sa ma parë, po jo veresi. Jo veresi, kuptimin që nuk banë më kryu za etnica pa valu flamuri Kosovës në Beogradë.
ju dini që na kem flamurin në Beograd, po në zyrën në zyrën mbyllur, po. Mbyllur, po. Problemi është, kur del flamur, për me dal flamuri para zyrës, dhe më thonë, më vjerë aty në atë farë shtyllën për para ambasadës, ose para përfaqësisë prehshme diplomatike, që është e njëjta gjë me konventën e Vienës, edhe kjo, dhe më thonë, kjo është njohje, de facto, de jure. Ta nuk për e thojnë, të ndërkëmtar për e thojnë veç, për ja ka njësë me përmenë si njohje de facto, por në fakta e është edhe njohje de jure në momentin që e ndodhë. Po do të thonë, jemi gjallë, edhe shohim që kur të ndodhë, kur në gritët të flamuri, ata kanë me thonë, po të njëti ta që për ndëgjojmë, jo, s'po flasim për njohje, po flasim për normalizim. Po normalizim, do më thonë, edhe për të improvizë. Apo beson normalizim me që të retorikë neq edhe për janës serbe dhe me investimin serbe për me desabizu Kosovën, okay, me retorikën e këtyne tonde? Problemi është që këtu Albin Kurti po qëtë një kushte panevojshëm. Po kërkon me në nënshkru marveshjen. Qa ju ka tek me në nënshkru? A përdojnë me hinë historia që ka? Jo, nuk është problemi është, shiko, aleatët, jo përshka këtë Albinë, po përshka këtë Vučićit, për me duke po pozitën e ti delikaten, dhe më thonë, e kanë po të arsyshme që mësë më e detyru me në nënshkru, po e kanë thonë implementoje. Edhe nëse aleatët si ndërmjetës në këtë proces, e kanë po të arsyshme mësë me në, neve nuk në duhet gjonë në nëshkrimi. Në farë zotimi para pleshenarve. Po, nuk në duhet gjonë në nëshkrimi Vučićit, sepse a i mundet me në nëshkru, e mësë me zbatu. E qëfar do bije kje? Po qaj u ka tek, pra? Po veç me qitë, dhe më thonë, pëngesa. Me qitë pëngis, palidhje, sepse ajo qëfar edhe, a po të Skobarin, kur tha, dhe më thonë, duhet zgjidhje kreative. Një, do më në kjo ishte shumë rëndësishme. E dyta, tha, na nuk për i bëjmë presion vishë Kosovës, për i bëjmë edhe Sërbis. Edhe kjo ishte shumë rëndësishme, që nuk u ka për i ty në opinionezve dhe për i gazetarëve. Të dyjen elementet më të rëndësishme që i tha Eskobar gjatë vizitës e fundet. Qka do të thotë kjo? Kjo do të thotë që qeveria Kosovës duhet me insistu, me thonë Vučićit, caktoj e datën kur po donë me të bo asociacionin edhe me ngrit flamurin e Kosovës në Beograd dhe flamurin e Serbisë në Prishtinë. Dhe më thonë, me hapë... Albini me bo zajednicën, a? Po thashtë që kjo është pazari, sepse ti po donë, apo donë me e marë njohin për Serbisë. Apo donë me të njoftë 5 vendet e bashkimit evropian, apo donë me hi NATO, apo donë në... Pa ungrit flamuri Kosovës në Beograd, nuk... Jënë të e përsejt 100 herë në premisione, nuk kanë me të njoftë 5 vendet e bashkimit evropian. Pa të njoftë 5 vendet e bashkimit evropian, s'kimi hi në bashkimit evropian, s'kimi hi në NATO. Dhe më thonë, kjo është përpjekje për mësë me bo... Ma dje Skobari më mënu me thonë, s'kini me hi asë në këshilt Evropës, pëse, se s'podon me na ushqyje, jo pëse Amerika o kundër që na me hinë në kështë Evropët, po s'podon me na ushqyje ato që na muj me bo edhe pa morë njohin për Serbis. Jo, këtu du të mu koncentru, do më thonë që kërë, po të kalzonë, shullë, shqipë, do më thonë, misisht edhe pëse për neve po kuptohet si një farloj qëndrimi armisor Amerikanë. Po në fakt është këshillë shumë misore. Duhësh gjithësysh me marë njohen për i Serbis, ani me shkuë të tje. Edhe e kjo, a e shfarë duhet me përnë këtë rast? Me thonë, Vučićit caktoje ditën kur ti po donë me i hopë misionet e përheshme, diplomatike dhe me bozat. Në vend të kësoj, në vend të sugjerime racional tuajen edhe analizës, Zotë Kurti, do më thonë, merë vendim pa koordinim për dinarin, merë, do më thonë, kërkon, po ashtu pa koordinim, kërkon në nënshkrim të marveshës, pra, po i qëtë do
do gurë në për këtë rrugë? Pse për bënë këto? Sepse Atina... Apo friksohet? Ai, po më dhej e ko... Apo i friksohet gjykimet popullet? Jo, po e për bjen me hongër fjallë të veta për Zajednicën, po unë besoj që popullë Kosovës... Ka hongër edhe do para... Unë popullë Kosovës, në më nëse ai kishë me arritë që të sukses, ai kishë me marë ma shumë se 50%, A dhe më pa onër prasysh, opozita kishë me thona e bonë e Zajednicën, kishtu në e bona, po që e ngrita flamurin në Beograd, e bona, po që u futëm natë, po më dojë, po përparojmë dhejtë natës, po përparojmë dhejtë të zene. Dhe më thonë, ajo, por ajo ko shumë atë i për, dhe më thonë, në këtë rast të rëndësishme ego në vete, se so interesin e Kosovës në këtë rast. Sëpësaj duhet të kuptoj që interesi Kosovës është me jetë për para. Tani, na ke mujtë si kur të kishë punu ma mirë Hashimi, si kur të kishë punu ma mirë Rugova, si kur të kishin punu ma mirë, po më dojë, liderët para prak, sigurisht që kishën posë punë të ma mirë, tani. Po na smujmë të shmendru historinë. Smujmë e këthy për mropa me bo Hashimin matë mirë se që u konë. Smujmë e këthy Rugovën me bo matë mirë se që u konë. Gabimet e ty një i paguim tani, po edhe gabimet e Albinit kanë me i pagu e brezat e arshëm. Kështu që qëfar duhet me bo, me ndjek interesin para egose vetë, me ndjek interesin komtar. Interesin komtar është që tani, kjo shantë që në ka orë tani, dhe më thonë falë, dhe më thonë edhe luftës në Ukrajinë, falë, dhe më thonë, rëthonave të ndryshme në geopolitike, me e shfridzu. Nashta, edhe nëse thot Albinit saktoja datën që s'po ta lypin e në shkrimin, hajde të implementoj marveshjen që ditën, apo dhe unë e bëjnë filan ditë të nënshkryjë Zajednicën, po hajde nënshkryje pranoj e bëjnë, dhe më thonë, mere agrimonin e përfajsusit diplomatikat, e ambasadorin Beograd dhe Anas Siltas, hajde bënë këtu, nështë ta Serbia se banë. Po të pakten, atëhere, Bashkimi Evropian, edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, mohen, nuk mundën me i thonë Kosovës diçka. Po atëherë vendoset presionin mbi Serbinë, edhe atëherë bohen zgjedhje tjera mbi Serbinë. Po mdoj, por jo tani, po mdoj, duke qitë kushtë të treja, duke qitë edhe sene nuk është një kusht që Kosovës i hinë punë. Qka duhet në nëshkrimi Vučićit? Nështë ta hinë punë ati vetë? Jo, për zede. A i pëdin që Vučićit nuk e qëtë në nëshkrimin, përshka që rezikohet, pëdin që Amerikanët e këta Evropian tja kanë mundësuat sen që mësme në nëshkru, po me implementu, sëpse për neve, pra nuk është interes implementimin, nuk është me interes në nëshkrimi Vučićit. A e ka thonë në nëshkrimin Vučićit që ka me qu ambasadën në Jerusalem, a e ka qu? Jo. Jo. Do me thonë, edhe ku e ka thonë atë në nëshkrim? Para Trumpit. Para Trumpit, jo para me e para të të. Një dëshmi që unë të sem taku shumë mëte është që intervisa kalej shumë shpejt, për fund, ja o kemi borgja edhe shikuzve, që titullin për shkencat politike Ata në mërën këta analisët, ata kanë lonë endet, dhe më thonë, a gudzën me ligjeru të ashtë në universitet, në shkenca politike? Unë e këmë ligjeru në universitet të Hamburgut. Dhe më thonë, në universitet të Hamburgut, i këmë pasë thirjen profesor. Që na ka ma shumë kriterë, në Gjermatin? Jo lecturer, profesor. Dhe më thonë, në këmë dhonë mësim studentave të masterit dhe doktoratës, shkenca politike. Sepse nuk është të thonë që ti me i posë dhe doktoratura, me aftonë me posë një drejtim edhe me posë formim edhe njuhin në fusha tjera në cilën ti dëshmohësh. Une, këmë thonë, mësim në Universitet Prishtinë, që ku kam, tu se atë dit e gjitha rastësisht, veç pak ku më falë, që kontratë pune këtu ku shkruunë, në bjamënë, Spahiju, Universiteti Prishtinës, emni në zbëtën grada shkënësore, doktor, në nëshkrimi, që kështë, tëse në profesor i asëcume në Verhasoni, rektori universiteti. Dhe më thonë,
tashun për shkenca politike këto. Në shkenca politike, domethënë unë kumdon se në Universitet Prishtinës, domethënë se në Universitet Hamburgut, edhe këta shtrojnë pyetjen a qysh unë më me dhon në AB, domethënë edhe me më thon, më thon vetë që jam profesor shkenca politike. Pse të bë kaq e madhe? Kjo tash. Këto, po thjesht të ku me ditë, ndoshta gjelozit personale, ndoshta dikush për mua evidentu që une personat që kanë emën mu i mi sulmu, mu i me bo tash me tregu zëtësime ato, po si do qoftë është një diçka shumë interesante. Këtu në Kosovën tonë janë me qindra doktoratat të pameritume. Do më thonë, të pameritum, janë plagjatura, po edhe, aso që nështë asë janë plagjatura, po së meritojnë me konas të im diplome për studente, lemo doktoratur, edhe ky problem shtrohet edhe sëlmohet dikush që i ka krejt punimet originale. Qërë, veç, tu përsham që a thot Noel Malcolm për mu. Do më thonë, Noel Malcolm u historionin numër një në botë. Nuk ka livdu kërkan tjetër asni shqiptar tjetër përveç që ka thonë për mu. Nëse do një mëj me lezuhe, dhe qërë, të stimulus dhe provokus në gjithë nësë pa iu, është gjithmonë interesant për të lezuhe. Aja është një mendimtar original dhe i pavarur gjenuen, Sir Noel Malcolm, ose për shumë që a thot Valer Ganion, që është politologu numër një në botë, dhe një studim bindës ma gjepsë i mardhënë me dhe Shqipëris dhe Kosovës, duhet të ledzot absolutisht nga kusht do që do të kuptoj një nga qeshtet politike më urgjente më cilët balafaqohet Kosova sot. Ose që ka thot Keith Dowd, që është sociologu numër një në botë, ose për shumë Steo Pendarovski, presidenti Macedonisë, që është doktor i shkencave juridike, profesor Spahiu, dhe të meriton respekt të madhë për kompetencën e ti për politike në historinë, po se është për qasën e ti ikonoklastike mbi tendencat shëqërore në shëshit postkomuniste, dhe në këtë botim mbi temat e rëndat e identitetit etnik e ati komtar, a i përsëri paraqet vetën si një intelektual kërëngëtës, gjë kjo e rol në Balkan. Amo testin anë e Alisa se ke kalu? Po, tash... Të shumë mira, po. Gjithkush, tash mundet me kesh përdor mediumin, edhe të mundesh me fol, por shumë kur s'jamu në këtu, me fol qka dush për mu, po nuk është korekte. Po, me gjithat, gjithkush këtë qka bën, e pështyn vetën, fund-fundit, ose lavdron vetën, ose pështën vetën. Si do qoftë, kjo një hajrë më ka bo që në kretë librarit e Prishtinës brenda dy dite në shqit librat. Librat tu? Po. Hajde urime. Po më dhej shumë mërdarë me si edhe në po për tjera. Ja po s'ke po ojnë, edhe këtu. Po. Falimderit shumë neq për intervjistën së nështë, si që të mund të knatësi. Falimderit edhe për mundësin, dhe mund se vërtet në për debate, unë nuk jam shumë elekuent, së më ka falë zoti shumë elekuencen edhe njëzit, përsa që me ndojnë thellë, nuk mujnë mo me full shpejt edhe nuk flasin shumë njërë të artikuluar. Dhe kjo është vetia, keni po dhe Ibrahim Rgova, për shamun që më kukon shumë elekuent, edhe shumë të tjerë, po kështu që në debate kjo është një disavantaj. Mirë, por në një emision kështu, teta tëtë, ke mundësi me shprej edhe me qenë shumë e qartë për publikun, zë shpesh në debatë, për shumë unë flasë, ma ndërpret fjallën tjetër, nuk u punë që hup i fillin unë, po hup fillin shikusi edhe mbetet pa morë mesajën, që të falenderoj për të emisionën. Ishte knaci, shikusi ndëruar, shemi javën ashme në tenë, shumë falenderit.
ti bëjmë dhe publike. Kombinime e heterogene, interesante shumë. Se plumë ma të natë, ka plua ke bati. Ka plua, se ka pak. Në kjo anë të arrelit. Se zotë i Mustafa, së mundë të tërë. Se zemë të kërësurë. Pa qove në avonë.